Në fokus të drejtorisë së shërbimeve publike dhe emergjencë gjatë këtyre ditëve kanë qenë mirëmbajtja e rrugëve dhe trotuareve në zonën e qytetit. I pari i kësaj drejtorie Arben Halili gjatë një bisede ka thënë se është frytzuar kjo kohë për të ekzekutuar punimet në disa rrugë dhe trotuare që kanë qenë në një gjendje më të rëndë, madje ka shtuar se në ato vende do të vendosen edhe drunj dekorativ. Jemi duke punuar në dy fronte, edhe në mirëmbajtje trotuareve edhe në mirëmbajtje të rrugëve, konkretisht rrugëve kryesore të qytetit. Tashmë veç janë kryponimet në rrugën kryesore të qytetit që është ka stacionin autobusa, me rruga Ahmet Kaçiku, është duke vazhduar pjesën mbrapa shkollës Gjon Sereqi, disa rrugica të cilat kanë qenë gjendje shumë të rëndë, dhe të njëjtën kohë kemi vazhduar me rregullimin dhe riparimin e trotuarëve në qendër të qytetit, nga rreth rrotullimi i vogël që është te kisha dhe xhamia deri te rreth rrotullimi i madh te policia. Aty do të vendosen edhe kablot e ndriçimit publik që në tarmën të ketë mundësi me intervenuar në ndriçim publik, për shkak se ndriçimi nuk është në gjendjen më të mirë të moshme. Po ashtu janë eliminuar edhe dronjet e vjetër dekorativ, të cilët kanë qenë në dy aspekte jo të përshtatshme për qytetin, në aspektin ekologjik dhe në aspektin e rrezikshmërisë të emergjencave. Andaj nga sot do të fillohet mbjellja e dronjëve 3 dekorativ, si dhe do të riparohen trotuarët në tërësi. Domthonë do të krijohet një zonë më e mirë për lëvizjet qytetore dhe në njëjtën kohë një ambient më relaksues dhe më i mirë për punën e bizneseve, sepse siç e dini ekziston një numër i madh i bizneseve aty. Në këtë kohë pandemia kemi shfrytzuar domthonë kohën për shkak të mungesës së punës së bizneseve dhe puna ka ecë shumë mirë, domthonë kjo është domthonë puna që është duke u bën këtë rast. Bazuar në gjendjen e teren, nevojat për këso projekte janë evidente, kanë thënë zyrtarët. Drejtori Halili ka shtuar se ky vit do të jetë vit i riparimeve. Nevojat për riparim janë gjitha anët e qytetit. E dini se qyteti kohën e fundit ka qenë jo në gjendje të mirë, sidomos edhe rrugicat, po edhe rrugët kryesore. Megjithatë kemi pasur të arsyeshme që ky vit do jetë pikërisht në riparim në qytet. Kemi filluar në rrugët kryesore të qytetit, kemi vazhduar në rrugicat anësore. Kemi vazhdu me rrugicën që është prapa varrezave të qytetit të vjetra dhe do dolmë edhe në pjesën e poshtme të qytetit, konkretisht në anën perëndimore, në rrugën Sejdi Sejdiu, nëse na premtojnë në mundësitë buxhetore. Megjithatë, sa i përket rrugës Dëshmorët e Këmbit, ku janë duke rënovuar trotuarët, do të planifikojmë edhe një rënovim të rrugës me asfalt, për shkak se komplet infrastruktura po ndryshon aty, do dhe sipas mundësive buxhetore edhe aty kemi planifikuar një rënovim të asfaltit, pastaj do të vendosen shenjat horizontale, vertikale, dhe qyteti do të merr një pamje pak më të mirë. Varësisht nga fondet, këto projekte do të zhvillohen. Zyrtarët thonë se përkushtimi institucioneve shkon në favor të rritjes së fondeve për këto projekte. Ekzekutimi i punimeve ka nisur në kohën e pandemisë, kur fluksi i qytetarëve dhe bizneseve ka qenë më i vogël.